Vučiçi, kryeministri i Kosovës, Washingtoni dhe Bruxelles. Ne, viç pak një minutë. Sa di ku e kërkoj pajtona me çdo sen që ke thonë. Na jem vend i vogël. Tash më duhet me thonë që shpesh po keq kuptona, po kur u kon që ky vend e rrezikum, unë kum luftu për këtë vend. Jon publikisht u thonë e di njerëz që un kom pjesëtar ushtrisë lindore të Kosovës. Ky për tek sa është i vogël vend. Unë e them që një kunat e kom Klikovçit, një hall e kom Lubovec. Për te i kësoj, tash du t'ju të regoj edhe këto, që Qeroja, Kosova, Zabërgja, Ofçari, edhe Shalak të Brujës jemë Kushere. Une, kum thonë, e përmene një term i cili preku, ose si do komentove që është një Drenicës, po une thash parasoj që kum thonë me kuptimin e plot fjallës Drenicë jemi ty, që ndrej, krejt që ka ke thonë i Volosi i Epi. Une përmene në kontekst me thoi zë që ka flasë në racion këtu që flitet. Edhe po vlera, nëse nuk është nuk ishte momenti i duhur jo, për ta dhënë atë që kuptohet. Jo, jo, absolutisht nuk e di njerëzit. Morë ju lën njerëzit të bënë më konfrikon që më konfrikon, po morë konfrikon me konfrikon me lajm zeka që çim këtu. Ose edhe Negji që është këtu, jo, jo, që më ke kuptu, po vërtet krenari tamam drejt sa që më lajm pak fal. Vërtet krenari edhe na duhet më krenu. Duhet më krenu me bamat e Drenicës, po me bamat e Shalës, po me bamat e gjdo intelektuali. Une u parafrazova dhe prap këthejem, ka qeni levizje, mos të bëhë tem dikun tjetër, po ne jemi duke e vra një personalitet i cili është personalitet i madhë, i këty në trojeve, është Lativ Berisha. Për të iksoj e kom bërgj vëqë edhe një tregim të vëcër me tregu pikrish për atë shpi. Lativ Berisha atë shpi është ndërtume, është shpi moderne, e Djegun aktualisht, edhe bia e Lativ Berishës më ka tregu viteve 70-ta kur u maru kjo shpi e ka pas në formë telit, edhe më ka thonë, ka bisedu me babë e ke gjitë lënë pse ki emnin Lativ, jo ka thonë, herdu kur du këtu ko me ardë liria, për qitë resht e meriton ajë. Në studio tjetër ku më thonë, duhet të kthehet rona e gjallë, rona në Shliu, edhe duhet të kthehet Lativ Berisha, a unë vetë jëmë proces kthimit, edhe më ka thonë pëse jënë ata ma rancishëm se këta. Jënë ma rancishëm se shpi Lativ Berisha është albanolog, është intelektual, është njeri i cili e meriton një kthim dinitetshëm. E kras këti kthimit duhet të kthehen të gjithë banorët. E kras këti kthimit, Mitrovica është me refugjat të krejtë Kosovës. Bëj apel që krejtë Kosova të na ndihmoj në proces të këthimit të komuniteti shumit sërbë që janë këtu. Tash të reguj dhe barën tjetër që i kemi në pjesë si qytet. Për momentin parolën Mitrovica Kryqitet edhe him kem kënum bash një periull me nejgjën viteve 90-ta, realisht Mitrovica Veriore për momentin është Kryqitet i problemeve dhejtë e ura, po është Kryqitet realisht politik i komunitetit sërbë. Këtu është lista sërbe, këtu përndodhën në disa fërkime, në ndimoni krejtë Kosova, në ndimoni edhe komunitetin sërbë, në ndimoni edhe sërbë të demokratizonë, edhe këta sërbë të trajtonë si sërbë tonë, si sërbë të cilët duhet të integronë në shoqëri. Po të njëtën ko mos në harroni edhe komunitetet tjera. Mos e harroni një papjekuri, ose qysh do qune, e parafolqit këtu që ishte, me orë politikantë, jutë përgjeshëm shqiptar me huligan serb edhe pasuja e ka pas një goran që tem ka kalu let është sulmu ambëltori Ashar ku disa politikan kanë shku kanë pi kafe politikan shqiptar mbra me kanë sulmu serb edhe serbi këmë thonë nuk i banë ndër komunitetit shumit serb këtu edhe komunitetit shqiptar që pasuja ta ketë një goran edhe tu ta neqë veç edhe këto do ta kry po që 12 vite e kremi e ka pas, nuk ka rrit të privatizoj një prun edhe po politizohet, nëse në vendës e të lype që s'ka mujtë pruna, prun është e shajt, edhe prun e komunitetit sërbë. Prona është e shajt edhe Lativ Berishës e Rona në Shliut. Prona drejta e Lëvizis është e shajt edhe për gjithë. Na duhet i mbrojmë ato vlera. Po, na... Dhe sekunda, së në shkurt e kam. Unë po thamë edhe njëherë. Problemi është politik, ma në mirë në menë, edhe jemë gjallë këtu jemi. Falneq, më falë. Me Lativ Berishën, në mënë nësë shqinimi bëhur shumë, ma shumë, asë një rrugë, në jukë qytetit Mitrovicës nuk ka emnin Lativ Berisha.
Kjo është me rëndësi, është me rëndësi shumë të madhe, po është për një absolutisht për një moment, për një moment tjetër. Me shenë që përmend, do më thonë kjo asni në veri, asni jug, se ka asni rrugë emrin e ti. Në shtëpia ti ishdo është nga Ministria Kulturës më u rënëvu, edhe si objekti të trashëgimis kulturore. Kjo, do më thonë, ajo ndodhës në veri, prandaj edhe kjo është një çështje që ka të bëjë me veriun edhe. Unë përpërpërpërpërës konkretisht, Nexhi, kër i këthemi problemit të ulës në cilin natyrisht kjo realizim fantastik i Besit dhe gjithë ekipit po e sjell shtu nga shumë dimenzione në transmitim e Nexhis po e sheh, por ju po e shihni shikues të ndëruar, a mundet që Zoti Kurti, a mundet veproj një anë